подлядка, дай пряспы. Привет, Нерс. Нерс. Эй, ты ра. Эй, ты ра. Эй, ты ра. Hittera, skön in lär. Åh, amigo, dura to sovmare, se man zive geten. Så ni vet ju to man zive geten. Far tropico. As follow some calm, trying to see. This is my bonus. Auto Lucy. Oh, Lucy, a chi chiede un sito? Abbiamo maxi per disgente. Io mi interesso un per disca. Beautiful, lume, falem dele. Pocam. Ah, ok, pota bai. Ah, në Shqipëri, ja, mare larg. Larg. Kishe të Kosova. Viva Fresh, send million, please. Amigo, falem derit. Jo, për pashën tonin, sëm po hime kërkan live. Larg 3 ur. Jo, mare, unë du t'me orë, me bo 3 ur, me orë, me këqyrë diçka, ato, të anë e plus më këthy apë 3 ur, 6 ur. Jo, se kënë kësë u balë. Këj i beti, send milion. I këmë bli pumat 5 erët e jo. Ma e mira je, falem ndi. Ako bjem në një shuri në Lipjan. Lapik, faleminderit. Tu. Po, kom një që kom bjem në një shurin Lipjan, edhe më Ferizaj mos ga bufsha. Se edhe këtu të nako. Bjem rigosh, shiko gjithë kam duket. Po shëntoni i 23. Gasht e gurit të në unë t'jam. Ju pësë jam kafejunat e gasht, as të një shërt, amo. A din të na, për shembol që i kina një shërt, a din i kina shumë të furt. Një shërt, të nejna. I kina të furt.
Halal, jo tupën e këm lo unë është. Leotrim, faleminderit. Go, shiko gjithka. Ako la pështnik. Ako atje. Ko është një qike haullës teme. Ko gjithka. Të na ko bajraktar, ko edhe ndrenas bajraktar. Oj, cup mishi me dy sy. O, unë i kam 4 sy e 4 vesh, ku ju s'mishini. Goraj, edhe të na ko goraj. Ko të na hykulli. Qeri në rukullin është i dollën Prishtin mëti. Menagjirit tajnës. E kina hykull që anina pusht. Kina bjemri e mësht nuhaj. E bjemri nuhaj për shambull është shumë i rollë. Se najna të rollë. E tali vdoj pak vetën. E bjemri nuhaj ka rrjedh nga gjua kinezishte. Kur për hirtë porë ka posë rëndë Gjiki Qeni me mu e që ka bon Ruhaj! Ioha! Qështë të edhe se në vene. O viva fresh, që më një luan e kryje për sëtë për këtë vitë, për këtë vitë kryje. Mos baj gore me lule gjingla mingla. Edhe ko goshit të na ju goshit s'pas ku mëre. Goshi lapushnik, se pun përzijet me lapushnik. Kina sylaj. Po, sylaj. Berisha. Kina bajraktar. Ani, nata ne vazhdojnë, plat. Kina berish, vëlla. Ata, slejnë dit pa urej. Kë gjatë furt janë. Vyq me polici mirë më dukës. Krasnici kejma kina. Krasnici kon kamaran. Unë jam berish. Kushini berish të tunë. Kona të na. Vëllujm njerëz këta janë të shtirë. Skanë që a bojnë veç rejhe. Do që i kaftuj në kagja ju shkën shkulla. Kalujnë me pensë, vëlla, që i ka të tyne. Po, nuha këm një që ka nuhaj. Ako nuhaj në ferizajnë duket. Amo na kina në u hë a, pa jë. Qelaj, puko të na qelaj. Edhe nua ako frizaj. Ako nuhaj me jë apo jë? Se më duket na i na dollun për frizojit këto. Sonja me frizojit. Po, e kish në rejkës jam. Se di. Put të na kalzuva konuha, hikulli, sylla, bajraktar, kastrauti, ko një shërë, mirë o din jam. Jo, a jeni mirë nga prizireni, si kaloni, si shkoni.
Mal surët e dua. Me ditë kush je. Ha, mirë. Prizren shumë turk. Ja ka njës turkesha nëjna. Ka prizreni. I njësa që o di një merhaba për i ka. Ja njësa të i po njëzit. Ja kësham larë, merhaba, nësëse, qajem. Qoja lëpshin. A ti e vishë që bau pa? Ahmed, thank you, Adin, Ljuriduna, faleminderit kejve. Unë jam me komunës Drenosit, jetoj në Gjermani, në Berlin. Nëse slim, im, Lili që bëgjim. A je martu malë sërë, po. Në qa glavit, e ku i bëjnë qa glavit, amë. A grënë faleminderit. Hello. Sa mutra jeni. Top secret. Me janë kështë mustajqet, ha. E unë kështë ndalë, për së më shqie. Se bre për me qeni që të visë për me rritë një mustajqet. Hej, a dzejni faleminderit, a ju që jeni, a din lu që thire ta e lu car, që thire ta tje. Ju, a kam na jo qëtu lu atjet, ka Prishtina, a kam na i kanë qëtu? Po. E, deshta mi o pyt, a ju vjen kështu zërë, kur t'ju vetë dikush nga jeni? A ju vjeran? Dishush ju e keni zërë mu njoftu me dikan. Se si ti thush, unë jetoj në Llucar, a i thët, e të më shka në rëtësames. I në mësuja, juve si ju vjen pa lidhja hit. Interesant pasha rept. Unë jam nga Llucari. Para minë me thonë në kështë. Kusher, ka bledi s'ka më bëjmë. Që e erë? A ki respektoj fëtyr kuqe? Pur, kam respekt për të gjithë. Fëtyr për të ligjoni. Shëntëm një që ta është hinë, sober, bre njerë, sober. E di që po të pëlqenja, mos jam interesume. Ikë, I'm sorry me, I go. Pane që të një shëtë, dë shëtë. Ju përse shumë i dje. Së pëmba në diqka telefoni. Hajta mi dësë. Ska bli për tëjë.
Unë për të të na me kollë lukëthin. Po, të agjeru jam, po qëtash nuk kena Ramazana, që shme tha. Nuk jam një nushëm qëtash. Dali su da, falem ndjerë.